D'akord. Zotësia e një shoqërie është që ta drenoj, ta institucionalizoj, ta shëndosh, në mënyrë që të mos banalizohet e keqja dhe të mbyllim sytë përballë një realiteti. Sa më shumë të vazhdojmë të bëjmë me sikur apo me hipokrizi morale, aq më keq do bëhet problemi. Unë mendoj dhe fjalë fundit kjo, them që nuk është bërë dhe nuk po bëhet shumë lidhur me këtë vek që ky fenomen të marri fund dhe persona të cilët janë në prezent duhet të hetohen nga spaku na gjithë prokurorisë shqiptare për arsyen e prostitucionit, për pasuritë që janë vënë në kushtet e prostitucionit dhe skllavërimit. E kuptova çfarë ke parasysh. Janë denoncimet janë pafundme, lindita e di që janë pafund dhe janë nuk janë hetuar për shumë arsye. Tani ta mbyllim me ato shifrat që dhan pak përpara, edhe një lloj analize të tyre. Profesori tha janë pallavra, por gjithsesi janë të vetmet shifra ku ne mund të referohemi për të kuptuar pak fenomenin. Dhe flasim për 2017-156 vepra penale, 18-191, 2019-188, 2020-130, 2021 është mbyllur me 145 dhe nga të dhëna demografike të pandehurve për veprat penale kundër moralit dhe dinjitetit, ka disa të dhëna që mund të jenë interesante. Gjinia dhe mosha e të pandehurit nga dhënat statistikore rezulton se 77.27% të pandehurve mbi 18 vjeç janë meshkuj, 22.73 janë femra. Kjo tregon mbase raportin e tutorëve me ato që janë punëtorët e tyre, ndërkohë nga numri i përgjithshëm i pandehurve meshkuj, 1.65% janë të mitur, 14 deri 18 vjeç. Arsimi rezulton se 43.95% janë me arsim 9 vjeçar, 42.68% me arsim të mesëm, 13.38% janë me arsim të lartë. I kemi pak a shumë të gjitha shtresat. Sa i përket gjendjes shoqërore, rezulton nga sektori privat janë regjistruar 47.69% të pandehurve dhe 50.77% rezultojnë të papunë, që kjo mund t'i edhe një nga arsyet e ushtrimit të këti aktiviteti, 68.59% kanë vend banim në qytet, ndërsa 31.4% janë në fshat, më shumë qytetis sa fshati, dhe 85.9% janë të padënuar më parë, 10.9% janë përsëritës në vepra penale, 3.2% janë përsëritës për të njëjtat vepra penale. Kjo mund të jetë interesante për t'u analizuar një herë tjetër. Sa i përket gjeografisë sociale dhe ta mbyll me këtë, 37% në Tiranë, koeficienti më i lartë për 100.000 banor rezulton në qarkun e Beratit me 16 procedime, Elbasan, Shkodër, Tiranë me 8 procedime. Kështu. Do të rimblidhemi, të ridiskutojmë edhe një herë tjetër për prostitucionin, është një temë shumë delikate dhe shumë e gjerë. Ndoshta kur të ketë një arrestim, ndoshta kur të ketë një hap më tepër nga institucionet dhe nga autoritetet për të ndryshuar si legjislacionin, si kodin penal, që tha Lindita që ka shumë bësh lëqe në lidhje me viktimat dhe me mbrojtjen e tyre, apo edhe me ridiskutimin edhe një herë në shoqëri, nëse duhet legalizohet ose jo. Për sot nuk është më sekret legalizohet kanabis. Sipse mos legalizohet dhe prostitucioni. Eri diskutojmë një herë tjetër këtë, po për sot unë ju falenderoj për gjitha mendimet edhe analizën. Ne duhet të flasim dhe për politika sociale për këtë vend. Patjetër, më i varfër në vend te kjo.